temperatura deri 25 gradë Celsius, përveç ditës së martë, ja çfarë pritet gjatë kësaj jave. Duke filluar nga dita e mërkurë, moti këtë javë do të jetë ngrohtë dhe me diell. Duke filluar nga mërkura dhe në vijim të kemi intervale të gjata me kthjellime në vendin tonë, ku më të dukshme do të jenë në zonat bregdetare, në qytetet e zonave të ulta, ndërsa në zonat malore, her pas here do të kemi kalime të pakta të vranësirave, por nuk priten rreshe. Do të kemi gjithashtu rritje të temperaturave të ajrit, duke bërë që të kemi temperatura deri në 24 apo 25 gradë Celsius deri ditën e premte. Jo vetëm vlerat maksimale, por edhe vlerat minimale do të kenë një rritje të ndjeshme, ka thënë meteorologja Lajda Porja. Edhe sipas meteorologëve të tjerë, e njëjta tablo sinoptike do të jetë prezente edhe në fundjavë në të gjithë vendin tonë.